Krishti u ringjall, vërtet u ringjall. Mes natën e së shtunës, besimtarët ortodoks në Durrës, si kudo, kremtuan Pashkën. Pas disa ditësh të mbushura me rritje dhe lutje, për festën e madhe të Pashkëve, besimtarët pritën ringjalljen e Krishtit. Në kishën ortodokse, apostull Pavli dhe shën asti në Durrës u mbajt mesha më e rëndësishme e kësaj Pashke. Pas rriteve të rastit, të gjithë besimtarët ortodoks u bashkuan me fjalët: Krishti u ringjall. Ceremonia e shenjtë mesnatës u ndoqë nga qindra besimtar ortodoks, por jo vetëm. Ata ishin mbledhur si brenda ashtu edhe jashtë mjediseve të kishës. Sapo ora shënoi mesnatën, të gjithë janë bashkuar në urimet për shëndet, mirësi për vete dhe familjarët. Festa e Pashkës vijon me drekën e së dielës, ku të gjithë bashkohen në tryezë për urimin e festës.